has been planted. Sell Young Comping, që kjo turner që motën së e di. Qaj që e fiton venin e par, hin me një turner tjetër që i vyn me fitu Eli venin e par për më kualifiku një SL Pro League. Dhe me thunë këtu ka pun ma shumë se me punu me hill me maru në ajfar ure. A me shtru rrug, asfalt. Dhe falni bese këto e cat pëlqohen automatic. Janë lëshuën këse. Ma erët në tves. E tash qitë mujt do të qështo me eca. Kërkoj në djes. U kry. Hilti me maru ura. U kry përse. Ta mën puna me dit edhe qëto. Si janë onë dhe më njës për Gjermani. Sonë të pepresim flatrën, nashtë alëshën streamin, masit kryo që kë kualifikim. E që shala na fitoj njere. Katër pashloj duen dhejre më fund. Trolli, ku je baba, je Ramiz Sadikut. Dy lojën masë. Vesh 3 lojën këta? Ba, sa... Që kja dhe 2 tjera? Sot e ko kam vesh 3 lojën djem, ku kry. Me neve është në halti, në hadë baba, qaj që në ndresh internetin që mirët me neve, kur s'na bën streami, kur të nëzirën kablat, jasht lojës. Ja, sot e këna shqinonë në haribë, ka. Këna dollë të me thonë transfer, pi hurmeve në haribë. Haram, mërë, pëse haram? Po mdo këtë mirajin kanë me nashduk prej ma pullit djem. Lirem ku je, lirem. Single elimination janë. Krye pas nga bu mëtë me harim. Na dhëtë me ishalla në qesin trejnin edhe keshin. Në kesh edhe në trejnë, cësë dësh më s'pëbut, bëneja shumë e furt e spedina në allo. Vesh të lëqen një farë ventilimit vogël, një farë cëjve e kina. 2 sekunda, dhe lëmusha. Pse po një është që i ka që pak bebrut, pse e mërë e lokës të? Pse po një na pak, maksimum e kejnë atë zonin. Mirë është mërë djemë, asë po një na mira. Super po një është, mama po po, mirë jena, mira, mirë, ma një djemë. Po një është partë e djemë. Ti më spikë po një na shumë mirë, u kry. Ko me kamerën krejtë që... O brud, ja ka nolë zonën të e letaj.
Ja pasharët nuk bën me nalë qatin kur, si dhe mos kur jena qëtë u asparte. A kur për jina loj, kur për jështë u shojt në mas vetëm. Po më tra nëni. Në që pak se e ka qitë si kusë. A për njini si nuk? Sit. Enko dje e ka konfirmu që një troller i vërtet. Unë ja bëjshë sa unë është ka dalë shift. Shqevnonën WP, Brizit, Erd, Deret e unën kamerëm kaloj. Po ti, pse nuk pi del vla? Rekë, rekë, flatëra, rekë, rekë, op, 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 si, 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 si. Ja faj, kejt, ja faj, mu të bu. O, pasharët, i ko dimenzionet e sakta. Aj, dire, faj. Qa menoj për Enkon si troller me dosje, Enko. Loja e porë është shumë elitë, se ata kundështarët e kanë një nënsh, e kanë shtinaj të zakë. Trigger disiplinë në level maksimum, infinit. Ja brud, dhe s'ka nevoj për moda, këto letë kërset qatë ju knasheni, se kur t'ju thët dikush diqka, mëse bëni ju për e notë, ja pet e bëni. Êshtë e thjesht një farpune, kështu që pse mu lodha të moderatorat të zikë suci. Shojën i në mëzvejt i vronë, dilë kap në rrëj, mësë ja donë. Këta këto jënë hi me lujtë, unë e po hi me lujtë për mu knasha me kesh. Me lëshun laj farfore me po enë kënë që shetrull, ju të jashoj tezët një tjetërit, mëni. Enzo, falmderit Enzo. Ja ku më lëshun zonin shumë kësajna, te lu me 0.2. Nashtë ta nina unë e pak ma mirë. Atë kujtu që farë tenke u ku në flatrë në trejnë. Rigoni flatrë u kanë lujtë shumë fërtë në trejnë edhe genci. Gëdzaj ashtë i të merë shumë snipe. U konë në cësë go që atërë se cësë dëshë trejnën e harrunë. U harrua jo marë. Sonë të e la me i stack. Masit kryu që jo loj me hi me lujtë naj super stack pështim flatrën. Në shpohen edhe së nere me gjenci, nuk kry për sonte. Bardhito! Hone alë. Më shë një këta dostat e PUBG's, Tinky, për fëtë vete në otën, so bujnë 4 plus 4. Te dhe janë këtë më të zetë. Tinky, për shëndese, bruda jo. Regone full fokus. Nuk e di Allah pëse s'me përshme. Nga mormalle me përshme. Këta e kanë kështu djemë. Nëse kualifikuam qështu prej fejsitit njere, me qëto loj, kena me hi në ESL Challenger Young Comping, emnin e suedezve, turnire që e kanë. Masne aty nga presin Eternal Fire, s'ta sheshojmë tabelin. Pritja u kalëzoj tabelin, mas jo loj e por pak ma e dëptë. Qëtja u shpjegon dusti këto. Qëre, të gjithë së boshku. Qëto loj të fejsit, du të mi fitu krejt, për më orë nga qëto.
Open qualifier me hik. Tuna presin e tërnollat, apexat, gëlëja dhe mënte. Masnej, kush e nxen venin e parë qëto, hin për Suedi. Kjo mohët pëthët me 14 qeshor. Lan. Kush e fiton, 50k ishtin në gjep, edhe Hard niset AS për Alec Sierra ESL Macomb Pro. team over. Aisha ku i kje vekja, va? Hajde i shalla që tur me kom të marrë. Libor, falenderit shumë brud, falenderit. I shalla po fitojnë. Do me thonë, duhet me lujt njere për me hi në qëtë kualifikim qëtonë. Që luhet online. Masit kryet edhe që kjo që ajqe nëzën venin e parë, direkt janë në lanë në Suedi. Kështu që ka punë shumë djemë për ju kalëzaj. Shumë, shumë ka punë këto, i shumë i prinë e mara nuk i djetë. Mësë po himi e cëllë pro ligë, barës atere kërse presim. E tërnollat jenë të lujtë shumë mirë, jenë dhejzë tërë që të shumë, po me bumë në rohë kunder, unë e besoj që këta tonë të i dredhojnë. Edhe pse na bjen vallall online me lyt me torçt. Do të mi mujt torçt e Apexat krejt për me u kualifiku lanën në Suedi. Gjebor, falenderit bruda jo. Gjenë që në kena. Shërli Dragodon. Petret, për shëndetje, falënderit shoku jonë. Devillën e kena të shëtit, zdi ka u shu devillën, o dalë me zhivot në ikon. Me neve sënë të është kë. Kristal. Kristal bëtha pikam. Liborn, harrova me të kalëzu të për shëndet stafi i telkosit. Respekt për krejt stafin e telkosit, edhe drejtorin tonë. Galdo, Galdo, kokain qatë, Galdo. Galdo, njimi 1997, u kry për sonë të mbaraj gjithë shka. Njerën pa u zjena, enko ka thonë brut, vesh let kryet Ramazani se t'kaldzajone. TJ Conteri John, hard. Da dushi me 20, da t'ki. Ku e zemra jonë, falënderit për kitë 20. O, zemrën. Respekte për datken edhe ruki komandante. Hela brude ku morë të Elkosin që 4 mujë kur se ndrojmë mu never. E, Ibo, qatë reklamën këto gjoci e dinte që s'ja huqi. Më sharrën e qërem. Qëta shonë, Bitcoin e ka prejkë 70.000-in. Qëto që e kina sponsor e kshkojnësin, me 1.5% e keni provizionin për me i thy lekt. Edhe mas të e bujmë shirë grupin në Telegram. Bono një gjojnë se sinjallit cakta. Për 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 për. Rida dhe të qatë o tinkin që e t'lona. A tinkin është dëks, më komentar në tinkin. Tinkin është shumë i fort për treda. Tinki, baba Tinki. A i ta blinë në kolë më ta shetë në zero. Tu ka kopë, ne hati Tinku kry. Sonë të e këna thi rënkon special edition. Mësafirë special
për Juve kurtina mas ne me lyt na i fart super stock i Mankon. Jen ka pizdjet, ziloni, zholte edhe fileta vla. Ngon, ngon, veç ngon, që qa ka komentu njone, pa sharat, pa kapi zoomjave. Gjast ta kën ki me votu në zxedhje. Kën po ta merë menja ty bro, veç ka lëzëm drejt, qëto hajte, qëta 2200 që jena posh një zët. Kën po ta merë menja ty që e votojnë sët. Veç kështo, adin, logikisht. U lezri nia, hajte baba Albin. Me ti drejtu ka shorejla të kry. A ti fejtën përdojnë me vëtu aver, me dojnë foto me M4. Moje veç pak se ja u shiva. U kry, u kry. Djem vot është sekrete, stile sekret, sekretgaming.com. Vesh po bujna e gara se... Ka drive se ilim për dhe të dëmë të gjëtë su kërja. Brud, shumë problem, përshemëll që qifti i kësoj zona avdijet problem, o kjo problem internacional, na prejke dhe jashtë a vendit, së budalaki e modhe, edhe në rëzik me po në i kush i oshtit, me na hekat edhe që na kam pranu për pavarësi. Libur, na ledurës, tofit e lkusit, respekt e pa fund. Ja brud më stashoj polist, posh një zëtë se polist i kina për shifi. General dhe rije politëve u kry, veç i sholla ja u rritin rrugat. Atë natë tjena kun të komentu në majer prej, dhe me thonë ancienti tjena dollë të e lutë Albinin edhe vjusin me ja u rritë rrugat. Gjithë shysh urgent. LTV nuk e qëtë se jënë kualifikime që shënkohë në erën e kalume prej fejsitit, përsa tos në erën nuk pe komentojnë diri sot jena live me channel të organizatorve. Që kjo është arsua. Që këto jënë lojtë shpejta edhe jënë best of nisha të krejt. Nuk e qëtë në... Në LTV. A e kam free wina? Jo, be tjetrave që e ka njësë. Gaga. Inshallah, inshallah kualifikum. Na vyn me shku landjen. Land, na vyn me shku. El Confidenti. El Confidenciale. Njoni për dhe gjithë se është në hati play këtë në ershë. Halo, halo, halo kenat një pikë gjarësit. Vivi. Së dhe është ajë. Ardi. VV. E gjoni të ashtë të dhe është ajë. 73.000 vetë jenë konën të registrumë në sposë Kosovë. 73.000 e zera në... sajtë të ojra dhe të në hati. Ardi, falderit për 5 që e brudë. Nga o dostin vot ashtë sekrete. Shqyqyrës nga prej t'i gjenci qëka. Gjëtë sa ke vjedhë rrymën t'i përparë. A
Alla korën ta thënë jo, pasha rëp. Gjëtë, në këshërë e ki tjetër, një ka qëtë 3 euro, për thëtë kalëzë sa centimetra e ki. Që kjo flatroni, lypë mi a thëj në oflën që kjo, po na shilë që tim. Halo nuk i kena motë, po... Që pas statistikave, po dënë me dollë që baras me të, veç i kësho që pak ma të gjonë. Brut! Për erë fundit kër kom lujtë futbol, ja kom thuj komën dostit ngusht, nuk e prej ke topin. Se zdi me lujtë bona nërvazë dhe bëjmot e prish i lojën. I këso që ta shëkini në fitness edhe dheri sot Andresit koha, me nguje që të haverin, cëllë e ka ku, veç që është, a jeton i nu, as jeton i nu, së problem, një par patika, në gërmi, trener ka të dhe një majicë. A është e vërtet që në shkollë kur ta kanë lypë vizore nuk unë një gjyrës numre 3. U kri. U kri e të subirin fje. Tema për sonde dhe me thonë sot centimetra ka se nere ta shukri. Pse vre djenë kësi komente negative kështu. Gjës për shëndet ma flatërën të maj jeni ju pres në Eastern Fitness. Brud mu së në mshe me flatërën fitness kurën njët. Mojnë men që përta. Nashtë ta mas 3-4 muje po. Eke, weke, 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 maraklin, centimetra që kjo shoki, u ka na gjëtës. Ordi, që o bu vlo me kitë koment? Kush u ka na? Eja, sumet. Kena mja njës me bu stream 3, tash, watch party stupçat, edhe me ja, minajt me vizore. Gjëtës, a i përlojmë. Uhi, coli përna për shëndet, kur ka loj bëneja dhe kur im flatro live, u kry për sëmë dhe gjithë shka. Cal, që më bënu gati se mas ti kualifikimi më spojin anaj superstak. Ama unë i pastrim sëmë dhe se du me bu kerri aver. Spo dini më bu kerri. Person that's a pre-run has it. Opa, dëbëja me dhejtë që këtë qartët djemë, mi pas kanë shurë rrugat ma erët për mdukët. Vra njefë që i madhë. Vra njefë që i madhë. Ves po t'kallë dëzëj brudë, masi se këna bu mu të më paris mu rrejtë që atje me pro playera mirësht. Respekt për shokë ta në vra njefës. Legenda gjalla, ju përshëndet i kësuci dhe gjithë bëneja. Pa sharëm sënë të dhëtë me mabu halal gjëtë sënë të jëmë debë i gjallë, u kry calë. Qëtu po kalëzot shëshnija e vërtet, veç të dina ku jena. Yli, njerë nuk ka kur farë ndryshime, njerë s'ka kur gjo, momentin që bo diqka, moj me thonë ashta mas ti viti, larë kuf mu bu nëjse në kesh me pos parasitje dëpta se kontratat jënë pak ma të gata. Kështu që më sotot një djemë bënej në kena mirë, atmosfera në kepo në top form, veç që edhe do të me fitu. Pasharëm ka orë një dësti qelis. U kry, u kry. Hajde, hajde, cal mire. I kena dhe dy loj djemë. Si pas gjitha gjasave dhe dy loj i kena, të këshyrim edhe qëto dy loj edhe këto shijet stake i vitit.
stok i vitit, mungesë të cilështocit. Presim se unë të edhe flatrën me nahi live, edhe me lujt nahi stak për shefi. Tri dy është e tjetra loj, dhe të kryet që s'ka loj. S'ka loj kur gjo, atë cila loj është dhe, ku me gjithë braketin? Ketin. A ki me link? Pa. E lirë janë, s'falën derit shumë bruda jonë. I qene gjasht dhe të nita është loja. Po la gjitha me që të relefë, ka respekt e shyren. Jo jo, 3-3-3 që është lujt. E diri sot kryet. Jo, 3-2 pa u kry që e s'ka loj. Pa u kry që kësë pas ka kur gjurë, mund me rës. Racat pasër të Ariane. Kërsnë e calin që sinë se unë të sta kina me ta qu për shqikitin. Përfundoj gjithë shka, garante ka po këtë koment edhe cali, ja e nga ka lëqusët. Se i ka orë dusti nga... Qëra gjithë komentin dhe mbaj. Qëka e në to? Ja, e bëjsh atina... I dostit, peset ja bëjsh atina... Ku është... Me këqyrë... Loje, në e ma që i keni rebutonin screenshot. Dhe me thonë në në ke pajsha. Ma ere dhe atin që nga ka ndodhë, ma bëjke në hati... Thë ka pëta qëtë spectating game, qëto qëto. Ja bëjshë a jo vlo, s'pesha kërkun pa shërët nuk po ma qëtë. Gjësore të i thirë atat fejsitit për me naqu IP-at, ja kam bu ata. Në mesë e ki o vlo, në me shru. U kry për sonte. Për shëndetje, caki. Djem, nga në dustin tash në drojna pak tim. Të fullim pak për kënter. Ja pe qelim një asë e OnlyFans dhe pe bujna bërlëg. Fnatikat në mëjtën. Se pran, falinderit shumë brud, për atë logo po... Nuk e kena po... Naj farë logo tjetër po menoj, kështu naj punim... Se këte në kun të... Në zënd me Loja dhe me Majora që atë ku. Shumë shpejt u bu dhe punë organizatës, se edhe unë e uvënova për me bu giveaway atë ndresave dhe të flamurave, kom pas mi shkip me të madhe po shnesh. Besoj që qëtash lojt e fundit Majorit du të mi bu dhe watch party, i këshyrim bashk. Shyrim cila e kepo lunë mas mirët edhe pse Turkellit kanë lujtë shumë fort. Shikush më rritë madhe ka me posë e të nalë fartash. Si me shyrë spirita të lujtë. Ta shikina dhe dy lojë, të gildit po pa u kry që kjo nuk janë njësë. Se ekipa jonë i pretë ose Starost ose Romundë. Enzo, mos se pehojmë nëjë farë bani. Për shëndetje nga kësisi i malatje. Ylli, falinderit bruda jonë. Jasë, besoj, jasë, ka shonca me fitu tërsh. Nuk kanë kapacitet me fitu ma jërë, Turkellit. Nga në averin. Kapacitetin nuk është për me kapë nëjë farë turnirit si ma jërë. Këto e ki fejzë, nese, fejzat u pëshurën, e ki vajtaletin, spiritin, edhe ma uzat janë të lujtë shumë fort. Virtuspruja më dhimëtën, ke pak me hilit shëjësit e në rëndë, sa të apet, si shdit korra e kishin fitu, e kishin hup, po...
Po ka crash loja, s'o puna se rrjetet as e kompjutera as kur gjë qysh po jetë lut veç po chat klak. Kamerën e këna hek, dhe ma se pëkshyrim lojt e bënës, thasht e heke kamerën. Të këshyrim lojt ma bukër këtu direkt. Edhe Cloud9-a kanë lujt shumë fort, si do mos kundër nave t'i kanë shkele në overpass, dhe e këni po lojnë e këto mapën e tret. Në overpass, bumisi nuk ka normal, top lojtarë, gjyna që s'kanë mujta me marë simple, po simple, toxic. Toxic edhe ai lyp me bu stilin e njejt që ka bu gjith me lyp ket ekipa për ta. Do të me lyp hobiti. Që t'ja u qënë dus të tash grupin e telegramit, veç 5 sekunda. Ne keni join free, njëtën ku kapu e postën edhe një grup që e ka me pagis. Në më thonë zdo dit veç vinë sinjalet. Vesh të shoj qëta. Që ku e keni grupin në Telegram. Bënë një join, qëta e keni free. Edhe këtu postojnë, po jo non stop si në grup që e ka me pagis. Edhe në komenu për donkin me qica që të lujt, po ja. E pa besush me qëfar të rohë me bëjke. Ndale dorën, drejnë i pes, u kry. Ka jetë zbenq, ha? Fyrën e kanë mujtë, hopën për e këtëne, tani këtu fitun, edhe këtu hopën. Edhe këta e në ra. Ja ka thy, gaulleset jënë bu plët, plët ekipet Brazilit. Strang, peni, ka lujtë shumë fartë. Shumë fartë kanë lujtë, qëtë majerë. Nësia ka thonë nëse se këshim mi gjemin, këshim bu save, ama i pat crash e mëtën edhe bëna retake. Po dhe... Jo brud, nuk është e vërtit. Gildi ka me mitë qësh janë, presim na i kualifikim sa ma shpejt. Tash, do të mja njësë me mishyre dhe lojtë e majorit. Që si tash më njëni ma mirë, djemë besaj. Se e pata ma largë mikrofonin. Hajde, Enzo, me bëshirë. Kush është futbol? Na kanë mujtë. Na kanë mujtë këta. Për shemër e te... Së va me ma gjarrin këmë vëlloj për është e televizion në televizori për është e këshirë. Ndje ma s'kan lujtë, ndje ka lujtë Shqipnia me Suedina, kanë mujtë Suedest para mene. E kur, që fa lujtë e këshirë në mëna tanë për është? Ku me ditë, o vla. Së va... E live është të lujtë, e 33 minutë. A, me të sore ko ka të lujtë. Mitsore, koka, apo, 0-0, dhejnë e fëtësa. Ty 0 mëre, qysh 0-0? 0-0 janë të e shkryt këta, pëse për shkryt. Valoj, 2-0. Pëse speqetën live score, pra? Valoj, 2-0, djem. Une menoj që majorin e fitojnë këta. 2-0. Spiritat, une menoj që spiritat kanë me fitu majorin. Zero knejt, zero anejt, 2-0. Po dhe që e bolë mirë vetë ndjojtë. Po, bra, ma e reja tash. Një zero anejt, një knejt, ko ka rezultatit 2-0, kryu për sënte.
Bravo, bravo, bravo. Ta pe ki pe që kina thonë ma herët, veç e i ka shinonën, ka thonë për Virtus ata. Virtus prohoja vla po luin shumë fort. Pe fillimit e kina ditë për Vitality, Faze dhe Spirit, edhe për Mauzat. E ta shtë e këshyrim. Këta gjithësysh besoj fitojnë kundër gëdyshit. Veç është Ramazan se kështë po të usilë karambitin në dorë hesh. Direkt për Mauzat. Sigur të ki këto bënë screenshot edhe e shëvlo, mishtoria. Alla me shtu para shikime si e mirë hishë për të kalzoj. Që spirit thëjka, që më ka buzut i kancerat far pinguini, fatën. Ku e bruda jo, fatën. Spiriti, më ka buzut i thijat far pinguini, po luin mirë be fatën, po luin kejt ekipa, nuk ka veç të pinguini, po shumë fort janë të lujtë, atë që operi, po luin mirë. Që jemi këshyri me Lirion atash, vres një sekund. Dheri sot ja nis. Loja jo, në Dementor, Valen, Hypercali edhe Bledari. Ko kanë të luit me Danes, a jo, Norvegjes. Ko kanë shumë dëpt ata kundërshtarë. Nuk në alen me is spectating game, pa ja nis live. Alo, ko kanë në warm-up. Enzo ja, që piri u ku një furt gjithë, veç e met vetën spirit. Met vish ma gjyshen me ma gjikse. Tani morën prej akademista dytë, Zontex edhe këtë donkin edhe masnej shiro ku su për transfer. Nëse u bu naj transfer maj mire, është që kë i shiros. Se kë shiro nuk den kë me mojt lojen vetë. Nuk është naj peres si qifti zajvu se simple lekse. Këti i vin dikush të amën si donki. Për porat që ka lujt aksile. Që ka lujt shumë fort, mas ne ja i ra krejt dhivan të. Ta shu këthyja i polun mirë me bumishin. Që pas ka njës loja aladje. Ta sh Exile u këthy. Se Soko në Exile në formë ja ka qelë rrugën këti shirët. Qa si stilit lojës ka kësi sniperist. E ta sh ja Po, thajnë bre, ka krejt. nisë. Donki me qëperin. Ama është lojtar shumë i mesëm Shiro. Shiro është super lojtar i mesëm. Nuk ta hu pas një klasë. Po flitet më nësi janë Cloud 9. Pasha zotin Ferat Brud isha gëzu për këta rëst. Veç pse që kjo më nësi ja gjith usil kështu mirë edhe nuk është i prisht. Isha gëzu për ta veç me ikë për shkijeve. Edhe pse kur të këshësh i njëti mu të po apet Mënesia ka potencial më konë lojtari më i fortë në botë. Se ta shumë i dënkë Mënesi, Zajvu edhe për tjetërin së pëdi. Bruki për shamëll të amon fejzin, po për lojtarin më të fortë në botë problema. Ja, ta shvish me gildjena, nuk ka mu bënë e idjen. Po thotë enko, hajde e në mësë tëtë. Do të me prit një loj deri sot kryet, djem edhe janis bëneja, te tri, as di sa so ken. Qyrim këta pak deri sot janis ekipa jon. E tri, po që shpëllu i kam pra. Unë e brut bënej që simple, nuk ka më kërgjo për simple. Unë e menaj që ashtu që e ka kryaj. Dhejre që atër e ka pas. Vesh nëse Simple hen në Cloud 9 vend Hobbitit. Nëse këta dojnë me bu një navi tjetër. Pa e prisho vlo, e shkatrani komplet. Irona, irona shumë. Shumë irona. Ai fore e ka që thëtë unë nuk luj për rrës, se ata nuk e marim vetë si mbut. Dojnë me i me prisha e atmosferën atë, garant edhe bumi që s'pranën me lujt mu me të, se smutër simple, problema me lujt me të.
Ta ka najt me simple shumë. Si do mos gjenci me senere. Cloud9 i vin wonderful në vend të obitit e simple let kthejet navi. Ai garanten se ka mu kthejë në navi, po... Në vend wonderful monesi. Monesi jam i në Cloud9 buën film ta. Sko që i nalë pas të. Ka nja 2 vjetë mujnë me bu shumë. O, Nehat! Ha? A je këto? Pa. Hash më sejtë. Dhej 3 anë. Dhej 3, po sa e këshyra tabelen anë. Djem, qëta shë kena bënejnë apet, një loj tjetër, vesht kryet një loj që jena të e pri, 10 me 3 anë ata. Ta kanë lujtë mirë. Hilirjac. Dërle, ja, dërle, së më duke. La u ka bu futbolerë, dërle, se e kam fladit. Me banë. Uja kam bu banë. Hej, o kam vimbe me zhjetë një akant një shukit në atë. E email, këto një knejmin e dym, po emailën e ka arru. O dhe profilin... Nale vesht i shkryj, se i shkryva këtën e adminave të me që kom full me ta, po nuk po din me gjithë ta.
Se këto si mos mi pjesë. Që, qëta është nga qënë këtë profilit? Pranoj njerëzit që shtë haver të qilin akonta dhe haroj një mailën. Dhe ka akontin shumë të vjetër e senet ashtë do me ndru. Nuk pe kujtohet e maila. Së pe kujtohet. Unë më thirë një dit, tha i këmë shti, tha para një. Tërë kërë dollë Shiba, tha i këmë shti një 5.000 euro, tha. E, ja, së po më banë, tha pas urdi, tha i kësojnë. Shëki i mailën, valeti, tha i ase di janë. Dhe me thonë i kod njëri, sa është 50.000 euro, 100.000 euro, o për të. Kri, kri. Vindimi sa ma e fort është si t'ja nisin mu dhe inskojnë atë veç kur t'ishe postimet aty. A me ndoni që ja vlen me investu në floki Shiba? Po gare të dhe pa peske i ka shtim Shiba të hermo aty. Ta është e të dije. Dajk. Soj ko. Gjigia. Minus peske. Sakt. A bordë që kjo apo mdogët? Ja, kjo është Arti. Arti. Kjo vlovë i Snipit. A, o, kjo po, kjo djali e atina. Po, djali e ati i legjendës. Që lui ke me neve të hojra. Abdylin. Abdylit. Art, ku je Art? Që, Leonid, që tash janë ish loja, brud. Vesh që na të e prit një tjetër mu kry, dhe sot kry që ajo tham t'i këshyrim këta vlozni ton. Calmire me e kërë, mu kry për cënë, dhe s'ko ka kërka. Tracy, a ko naj farë rute naj, steak sandwich a joa. Më metëm të hungrë. Kur po buhet ora 6, sun po këfilëm një orë, dhere sa po vijin vete. Falja bë një donit. Këtut Leonetit e lesna o gjëtës. Benko ku je mëre Benko a je gjalla. Qysh nga kujtu në internetat e mahalës. Bazen edhe konter 1.6. Pera bench. Kamjen. Shalla mëre zëtë vronë në mëzvejtja ta këtë. Se nga hopën i esel pro liga. Nga hopën i esel pro liga. Me qica në mëjtë. Së mund të atë jenë anë sëfer. A ka lu të farë dote për, a të i cpira heq. Lu ishë në dhame që të flatërën ljopën në besin e të në gonin. Së ma u si o thejke. Motrat binjakit që më i edhe cësër. 5 veta u bëjshim ma hallë për me shku në bazen, kur shkëjshim atje 25. Se i takojshim edhe ata ndërrimit para dite. Relend, gjotë që është. Shumë shpejt këna me anis me giveaway apet, a u kry, a? Ta është deri sot ja qenë atë në 5 minuta, po me nëjnë. Ja, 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 me nëjnë. Jo, kry që e loja, kënë të lujt 5 tromonis, kënë edhe 5 rës. Ta është janë të votu. Janë team speak e ki. Se vë kena lojën këto, ta shi presim, hajde i shala miraj me kry ma shprejt. Qire qire Ramon një kanta posh zotin e madh veç qire ka 900-800 meqës. Ku qak na hek me ta kur bëjshim grind FPLC e sartë. 900-800 ka 2000 pas han? Spira dhe pak i kanë këtu për ISF, World Competition, që ka jenë me shtete. A është me përfacu Kosovën qëtash me federatën e
e-sportet të na dena. Ja, bro, nuk luj do të shumë mirë. Kom luj do të anësh e më konë shumë e furt dësh me linta. I kom do heruja që luj fort. Po, o, na x, ves kërë di me luj. Po, kur hi me këta, du të me luj të supportin, so me mush numren. Faik, baba. Jo, be, po na... Po na shfridzoj në emni në vlo edhe mu edhe flatrës dikush në për TikTok a na i fmi i vogël zdi që janë të bo janë të hinë TikTok me twist të emin edhe me twist të flatrës futja një report jam ju ekipa e TikTokit e kina kalu flatrën me Elo po une core po lujmë stak po na bjen me lujt me të furt o vlo kësi që lujmë të nditën non stop kanë Tek s'ta shak na nis mu këfil pak se zgjuj ka s'dora, o, djem. Ma ka fol që t'mau spat. Në më thonë mau spat ma të furt në hatë e kum gjithë mau spatin e vitit. Edhe këta ma uzat pëllyshin me të razer. Në alëvis të shë. Se e di që te ki një uni cakt avlo. Hajde. Pret. Hajde da galtë që fare ka mëne. Me që t'pat ka lujt flatru po s'di pëse ma dha nuk pëllunaj me të dhe. Razer vë dy mau spat. V2-shin, i hull. CCK Heavy Plus, Logitech G640, me sta 3 mouse speed, apo lujnë mas shumë të prujat. Edhe që këj mouse i Razer V3 prujat dhe thader. Që këj si Logitech, që u dalë me pa kabel. E këta zoj, po thujnë kanë me qitë FK1-shin, FK2-shin e... Këtu pa kabla, nështë ai qesin me bu më atleta se në këtë bu të akthej në zohë. Uj, se janë isi. Janë isi, a? Nërë të këshyre me pakta, jo, ma që ta 7 minuta tash, me bu spectating game warm up. Janë nësën më këfil, Illyrianët. Se janë im hinta, për të janë isi të kaldoj. Stil serios është shumë e furt, bro, që CK Heavy Plus, që aji i trash, i mousepad i trash, është bombe gjallë. Me që ato kom lujt dhe i vonë, po mu ka prish. Ta shka kom marrë flatrën si të razerin. Une e kam një 3 euro e kom plejë shumë i furt. Mousepad për kësi, printera. Dojra me qelë me në hatën jeshtë të në lpion. Serios e kam një video loj që farasht. Osh zotin e madha e ka qitë bëjnë që 500 Hz monitorin atë. Jo se kom këshyrë, se kom këshyrë. Mu nisë men një herë me plikë. Men një herë mu nisë me plikë. Men një herë, men një herë. Nja një me euro bënë sigurët. Se ki grafiken e mirë. 40-80 lo, kartela. E po. Tosh zotin e madh dhe me e ka qitë bëjnë që 500 Hz-na. Po thuj në atë që e ka qitë që 2 javë, e në të lujtë qoka. Nuk e di në atë që e po këshyri se në trek së ti së kom po. Ajtë të këshyre. Jo, më në s'ka të qitë. E, se kanë qitë alo. Në nëllë nëllë, pret. Pasin e 14. Po, Allah. Po, pa shas zote. 1000 euro, 1000 dolar. 750 euro, po kështë eka. Eko iki. Ja, bre, jo, mëre, kjo ka 360 Hz, 750 euro. Jo. Je, qërë, këta që voli. 360 Hz, ko kaj, nalë kjo tjetëri kë... Pasin e 14 Hz. Zoe, dzëllë, 2, 5, 8, 6X. U kryu për sonde, djemë që të monitorë. Do një me blisht të urgent. A dim bre që ka marran me këtë monitor, ej. Edhe ma shpejt bon luja herë 2 garant. Të këshiri co vjen dhe i këto. Ja, këto që janë onë me DHL e me kësit buhet 1200-300. A i vish ka rikën këna këshirë me përësit me rinoren. Me prunë një kësit. Secret Lab.
se titan, si të majorit. 1000 euro, 1050 euro më bëj kemë pru deri këtu. Dogona, dogona jo kjo. Po. Po alon shitje s'po gjej. Çka? Nuk e kanë qit kështu e veç në vefosh oficial. Alo, së dollën në shqitja? Dhe për marketa s'po gjej. Të gjë është kotër. Të 5, 4, 6. Qëtë e veçaj? Të 5, të 6. Të 5, të 6 x. No. Pallë. Ti im të këshyre më lojën, se anisë. Yes, e ka njësë, alo. Yüzere. Ka delay shumë. Sa minuta ka delay? 2 minuta, po me regula. 90 sekunda. A 90 sekunda. Default është e fejsitit, config. Ja, alo, s'pas ka ndollë. 10 sekunde e njës. Bëjnë qatë në shqitje t'ja. Ta që e njës. Si del dhët me pru benching t'o. Klak, e qalli e mëjri 500 Hz e kjo 540. A të shko me i gjysh. Qa përdori më vele. Kjo është dojnë nërë coshë. Ja be s'ho me zoi e baba pasha në zënë. Dhe gjuset HyperX nuk ndërruen me kur gjo. Monitori bench nuk ndërruen me sen. Edhe ma usat që ndruve që kjo Logitech i nere ja ka kop. Una e wirelesit, se me bu me qita ta fëkënisha dysha. Nga nis me qitë në trek. Me gramosh mat vogël. Edhe pa kobol, veç për shëndetet Logitechit. E ki po buildin ma të dalë që? 13900 kë brud. Ta 13900 kë e ashtë ma reja shta ka? Po zotin qka tha hojra për 14900 kë, apo bën apo defekt që ashtë? 14900 kë? Jo mirë mërë është. E ka marrë nëj kush për internetave në Kosovë? Po gara. Jo, se dija ka blin e kush, s'kom... Rebuildin ta qova në qatë. Ildi ma i bëdallu në herë që e këmë bo. Pat sa part të piker. Sa pare kushtan këtë build? E 6.000 euro. O kri. Shto e ki në shpe, ha? Yes, se këmë bo, se këmë marrë, halo. Pesh monitorin vë dash kam janë rrumë me mordë që 500 Hz. Ja, monitorin 500 që është qysh urgent. Urgent me mordë monitorin. A të në që një 140 Hz të vjerë. Ti PUBG. Me bu me qit, me bu me qit 500 Hz blokuot loja komplet. Në internet kafen po do jevi ka, o brud, sot ki dosta të lapit, sot ki dosta lapjan, milioner bosh, u kry për sot. Mire ka që ai djoli, mire, mire ka skat. Ma ka përmen ojra që... Si të vjen puna mu përmen parët, naj produkt i shtrejt i ri, veç që këthen kry në po do jevi, ose këta lapjan që jem pëjt parëve në Prishtinë, edhe u kry për sot, dhe veç janë gjithë qilëci. Por mu buj sukses shumë njët, në Kosovë veç e bën rrethin me lapjan, u kryu për sonë dhe veç e vullos. Kërdi anisin mu shojt qëta, veç qëra laj. Në qatat, njone me tjetër, një asë unë jam i Gjelon, unë jam i Mitrovicës, gjata lipin qinone, jo unë jam prej Drenicës, u kryu për sonë. Kërën të rizajnë nonë, se gjena bobën e gjemi pjerë. Janë nësë, pash, jasë di, janë nuk e qili mu këto tema, kur njët, veç po abita ka një. Hajde fl... O, zë qenë të mi bu flatërës. O, marrë të lunë one tap.
Po, ja brëdurën zemrë edhe Ferizajt i kena top form. Ferizajlit, gjigji. Kisha full diqka pes, pos po. Lebre, le natë, le, veç janisin më shojt, veç janisin ka pak. Janisin, bashkë janisin, vet janisin. Tukur me thonë qashtu është, na shqiptar dina ma të furtit, s'ka me neve, me një ere ja shojnë. Që e në të lipë që ta është të mbirëca, ver. Që e në të lipë me hi që të vlogë 4 vete, e në të lipë. Po, po, që kemë që, e në zona timingin, e myti pasharët. O, i kë genë se të qoj bomba, ba! Kërë i marrë të lojë. Nije, nije që to, s'ko po të me vështë reali. Shkon, blin, kom pasor gold dësh, kur të qesh të shpia are shof del. E u kri, kri, ja, ja, ja. Leni, leni, drojmë tem, djem, drojmë tem. Të i shire ma për fitu i rundin e tret, bëne e jashtar. Ona jena në Kibre, popull ma të fort. Pasha një zët, nëse gjeni në përbot njerëz ma të gjenëshëm, one e këpost temin. U kri për sonde. Po me shqiptar djem. I hes. Hajde flatrën. Po ma rotullu me taj një nga. Frigoni, frigoni, unë e qëra, dhe që akëm qëa frigoni. Unë veç me intim speaker dhe me një. Vese, shtu me të shëm ljuët se veç tiltët edhe po presion pa lidhe. A me i intim speaker dhe veç me ngu karet atë. Shdo, dytin, tretin, rëndë veç janis, e ka kare pa deke, e që i arab të lojsh. Në që kërëm të telefon të më donë në në të kur gjo, veç janis, full, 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 ja bëj, që tha dhe një. Frigoni, o zemër, flatrës për më len me ta je, për thot e ka të vogël i vjen marre, u kri. Më brud, më se i kina matë me flatrën, pas shërët kina me qitë statistikat për një farë doktorë. Se me bu me dollë në kamerë me ta cullak, e marre në banë për të njëta. Aja këto... Trenirë katë me... Vatitë. Flatrën a din si të nëzumë farmer ka dhe naj super majic e di që o dalj o dalj me naj bukuroshe o bosa më slesni se me familje të këshirë Flerian më në bradë djemë kur t'hina që shto watch party kur se postujna në Instagram o bënja hajt qatë ljus ka u kri u kri Zoom i majrin shërë, zoom i debës. Dhe t'ju kallë zëmë dosti, mire ka thonë flatrën, nuk këmë me rancija është i malla i vogële asit, du t'me qenë luftarak edhe me teknik me punu. Paka e majta, paka e djata. Dele baj. Oj, lam bombë, pasha. Na le zonë. Hajde. Janë ola zonën lojës. Mënyra që është manovran me të. Se ta këmë që linë, në qatë. Halo. Jësëm ka ardhë. Qatë, balë, qatë, tveqë. Në tveqë, ha? O kri. Kri, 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 kri. Imon gjepat edhe pusht. Flatro. Me trenirka speciale. Limited edition. Hu dreq ose Nike. E qërë qa bujnë shqiptarë, posh një zëtë. Hinë e qëri nga ja kanë me emën të femnës, edhe mirë në qatë thume nja një zëtë veta, se din që ata jënë klasë në nëntë, se të dhejtë, sa jënë dollë marë simtare, stash? Edhe hinë mund bënë dënejtë ka një eurë. Falën derit brutë shumë, sënë të masë syfyrit e venë jena. Më
Unë shonë se në televizor ju këmë qugja që u kryi për sonte. Free Wenjen, që të dhere në fund. Brud, jena të lujtë për ESL Pro League, apet, është një turnir lanë që motë në Suedi. Në qatë turnir ku shë fiton, venin e por shkon një ESL Pro League sezon e 20. Për e në ko live. Ja be bro, dhe nuk... Nuk mujna me... Nuk mujna me bu vloga se si marin... Po mene i marin shumë seriosisht nga të zemrës. Dardi të dua. U kri. Që aty kryo turnire, ka price pool $100,000, lanë në Suedi është. Veni i pari merë 50k dhe ESL Pro League, sezon e 20. Përsa tojnë ato luftu djemë që sa po problem, online. E potë edhe jo vetë, e potë në për Twitter, asene, e potë edhe pi projave, postimet, qa me botë. Qifti këtune, pera për shemëll nga kanë mujtë me, qica jo për ditë, për tash nuk mujtë mu mund zërë. Shdo kualifikim që është online me fun, përna mujnë vesh me qica, se s'ka shanca mi qaq shumë ekipe edhe qaq let me lujt vesh me qica. Ama e vërtetë që qicera ka pos, ka halo, në shalla këta tund kam fat. Ekipën e kena shumë të fort. Po në majër nuk e di qa u bu. Nuk këtë qetëm shumë. Në overpass ti side lojtëm dëm 4 piki patëm në overpass lojtëm shumë dëm në ti side se lejshem me bu playat Salazarin atë vëglushin shumë shtirë që këtë turnir djem po apet nuk i dijet është te për shtirë që mas pari këna me mikry shto loj online qëto të fejsitit, kur të mërim Open Qualifiers në presin Apexat Eternalat Gamer Legion, edhe jo më atë online. E të këshyrim bashkë e vendin edhe njëre. O kusë ekipi ka ka të lujtë qëta? A, shumë ekipi janë të lujtë. Që këto veç janë invite, Eternal Fire Apex Gamer Legion Monte. Ta shna du të mi kry dere mas nesër lujtë me fitore, se është single eliminim, du të me mërim Open Qualifier. Rehëm me qëto 7 ekipe që janë e këto e kena mundësin masnej me lorë braket peshojmë që shonda me 2 prill janis me 4 kryhet e qaj e keptash që e nëzem venin e por kualifikohet për lanë në Suedi nëse shkojmë lanë në Suedi i kena këtat Amerikës, Tazis edhe një ekip prej Europës Lune me Falconat, Ends, Complexity edhe Allianz. Këta i kam bu invite, e kini posë dë organizot, për i bën Venalit, e vetë, invite. Si ata finlandes të në Lisa që morën pjesë e sene, fitun shkun dhe në gjysën finale, a finale edhe hypën në world ranking shumë. Zdi, apë ju kujtojt, cëllë e kibre ke... Stash na i kushën qatë në qatën me Havuja, bravo be bravo djem, bravo, Havu është Masë të lojë e njës të tronë minja Që kur të nëzirën 5 metë, e që që me lejnë Se e fitojnë anë ashtë të, kura luja? Me njëherë. Me njëherë, do me thonë të nga pritja. Nesër pi 6 dhe pjene s'kat, nëse e fitojnë anë next. Edhe next nëse e fitojnë anë nesër pi 6 dhe jenë, a? Easy direct DM land.
Ordi, isha Allah shkojnë lanë edhe shumë, shumë më problem, shumë, shumë, shumë më problem. Ekipet forta ka, po s'kena qa me bo. Brud, kam test nesër po po të këshyri, nga në avenin. Mësoni mërë një dysha, tresha, mësë jebë një zërë ma shumë, fakultet ko qëtëni, që që atër e ki drejtimin për jetë. Mësë bë një probleme shumë shkollë, mërë një ka një dysh, ka një tresh, me nejtë me shumë që sa ma shumë. Mas Ramazanit kjo kuptohet, e më fakultet që atër e ko qitë është nakëllë. Për në një farkua që i bëjshim e sopa, peksat e Eternal Fire, tash të thonë me ekipet fort apo lymë. Bravo brutë, super komend. Që kjo është që ajo që une hajsh amut për ditë puna ESL Pro Ligës. Që kjo ka lujtë rol shumë të madhë për të kesh, e kom fjallën. Ti ishim i nga një ESL Pro Ligë, ti mu ishim vitin e kalumë, fillim të vitit një anarë, Turkelitë. Sonë të fest e malë i shko. Mazat. Na kena problemin kër t'na lu na i lejtar, si qiftisht i Salazarin Majer, si këta zdi apo t'kytu në Spanjel, vitin e kalum, në Melbourne, në finale. Aj... Shrepandra i gjithë, Martineza. Ej, lejtar falë vlo, pasha zotin me krasu me këta... Zdi, u dhez, se lujke veç pa respekt, non stop pushin kun. Si t'na lu në dikush neve që ashtu dalin pilojës, në qatë pik dëpte ko ekipa jo. Nojre, falderit shumë brud. Ashtë e vërtejt brud, me stekl kena lujt shumë mirë. Shumë kena lujt fart me stekl. Arsujen që u dollë, oj, caj ma unë si gjenës. Që u dollë, stekl kam vetë pëllët, po... Ato e din veç stekl atë djemë. Êshtë... Në më zveti, qka kam full, qysh i ka ndo senet, une nuk e di. Po... Stekl u konë super trainer, edhe është Stekl ta shkohë dhe eksperiencë ko gjatë mirë. Se nja nisi me punu dhe me sangolat, ju bënë nja një vjetë e gjysë. Boost. Se po kesh? Për timingu i ka dollë të kjua në atë këtë e ke boost. Se nuk se a? Vinë që e qapës. Gjëtë se më kujtojtë kër lujshim këndër spiritat e theshe për Duncan që është një 16 vjeqarë që kom janë i zonin krejt bota.
Kë don ke ka lyt me neve, së go lyke premium. Kë sore na ka ro kondër na drevajke. Edhe shky zëntik që edhe një snajperist i furt të kun, një rus. Ashtë taj deko. Edhe zëntiksi se edhe kjo në akademi u kun. Zëntiksi. Kjo është perfekto i dytë. Edhe aj deko kun shumë i furt, pa i zdi. I dis bomba ati, a zdi që u buo. Zdi i karo furma ati shumë. E pa ti së kumi që kur u këthy që u hek pinavet. Në one win që janë ishe me lujt e pat lejtar, na patën mujt bile ne dhe në meni majarët. Jaj, art frost e nuk u kun i fort. Qaj deck u kun shumë i fort. Prej këtëne generatus tyne që u kun prej akademis. Edhe wonderful, aj super lejtar, ta shumë nave shumë mirë për mujt. Paper fort, aj. Qfar mush e ka dhe që s'ka mujt me lujt në tjerë nish. Dere sa dule nave shumë kalun mi. Për ato thuj në rrës që kupje e simple. E stili i lojës si aj, komplet. Rigunit ja kësha bo, aden? Së me mujt me nga, sigur këta normal, po me mujt me shku pak më khadale, bishysh, aden? Rigunit? Me anol hezen, bo. Përgut e ka shfullja. Po, përgut, nise të shpejt. Ja, pa shef, veç pak me anol hezin. Pas me nga 20 nërë, po nja 15. Se nere nga ka befasu me performance, në cësë dësh. U kun, ka plekar, qaza. Leo, ku je Leo? Enko në kena në pauzë. Na shtashtash hi me bujmë nëjfar stoki, vesh ish Allah fitojnë ta. Qyrim njerë e bënejnë. Edhe një lojo mas qësoj, o buhë tre, pe qëtë buhë tre në hatë? Dërë në një fakë në qyrë. Jesë është buhë tre. Do në një. Best në huaj. Ma do tre kiti. Me me skrull. Këta jen hi. Falkon atje një vis me ka pyjet kënteret, po bëndu këtë dëmë ju dështu planë, të rapë. Ndot jenë bu shumë fort ata, se për kënter kërka hecim. E simple ja ka kapë, po flitet 200.000 dolar, vesh për një loj që i ka ramë rena mojt. Dhe vile ju dollë me shetit. Ka ju pa njës. Po pa shara, nuk e di ku e kena dhe vile. Alo, alo, nuk e mirë loja, është e vërtet kjo bro. Për këtë stil të transfereve për blerit lejtarve e ka kry këtë punë më të Fejzi. Fejzi është ekipa që e ka bo këtë cakë. Ashtë më bua dhe një face tjetër. Qysh po menojnë Falkonat. Dhepse ata aratë se kam probleme i blenjë krejt lejtarë në Falkonat, po... Tash ekipët që pëllujnë mas mire prej mat mirave janë ata që jënë për i një venit. Dorën zemër rëste e kanë marrë tregën e kënterit. Dupri, new player Falcon official para 2 minuta.
nisë me doni ta loj kesh flatrë si këtë nërë. E flatrë po pinë cigare ka pak në zezë. E na më nuk me ikë cigaren me snus apo snus i po të shkatë rejke. Se në s'po të bëj këtë cigare apel. U kry flatrë. Ja që të nësit njërët. Po më nëzojnë veç ka një. Pe paramenej të njërësi të e ka fshu buzën. Edhe e kryun mjekërën ka pak edhe këshirë me një ven. Po Anita! Qa menon për qatë videon me Borusin Twitter? Qfar video është ajo brutë se nuk e pas nga po? Ja, mos shojnë adjem që jenë të këshirë njerës të me familje, me Halla me Tesë. Ta shë këna mësu dhe Halla ndonë me Intwish. Sërë po kolluj për në japi shka në lirë. Me këshu qatë video. Nëse mundet në e kosh me narujt linkin e në qatë nuk ju len me postu, po kështo veç me qu në Whisper ose me alo në e kujna që është VIP. Lirim, kjo është në hati legenda jon e skenës të kontere. Kur zbën Twitch-i, kur ka probleme rret, kur zdi me lujt kontar, nuk na bujnë kompjuterat. Është në hotë. Ua në hotë, në hotë. Qiku me të mëra jo video. Apo të kito të ajo video? Ajo video, me të ajo legendar është. Ketë stofi i gjirafës në atë video. O brill! Shemre vlo. I kom hek krejt moderatorat, po u bu me nëse dhe me VIP slota mu kan hek. Lët havera, dhe s'po mlen me bu VIP ma shumë se 100 veta në Twitch. Brel, a je te vlo? U kry. Brel, që e këna fut reset. Këna he kret moderatorat. Pas nga bu blok edhe Whisper, edhe mirë që e kun bu blok, si shtash për mbjen men, i nga kun të e komentu bënejnë për amenon e atë. Edhe u hidi kush, nga i kush klasa e teta e nëndë, sigurët. Edhe po ma mush me 2-0 qatin pusht, ish loja live të komentu, e dilke pusht në Whisper krejt purple, u mush. Kogo që aki nga hek. Hopëm bilat në atë. Qaj, kush për do me shkron? Ja, ja, jo se blok, blok e të në atë. Mom, anë se kam. Po ti se ki po duhet me gjithë qatë video të e shojt zëniki borosin e pas ka shojt. Pa dea, e ka video nëj. Qa e në hatët video në? Në hati i SK-s, në hati i 1.5 që 1.6 Rishtë. Për 1.5 qa përshkru një farë blerime. Në thët, një ozë jemi ka hek shumë një cigarës. Për thët edhe
Nuk a dit që është me lungë, ka shku të një doktor në Zvicër. Ja pas ka qipu veshën, ja pas ka myt një nervë. Në vesh, dikon. Ku jetë e ledu? Pasha... Pasha një zëtë e shkrujti njërë në qatë. Tha ja ka myt nervë në vesh. Që, gjës një migi e me e ka pi që 40 vjetë cigaren vëtë sa nuk e ka hungre, ku në postë një doktor në Zvicër, një vëfë në vesh, ja ka vnu, ja ka myt një nervë, e ka lënë rap tap edhe herën s'den mi ani nësë jenit interesun për 800 frank kry një punë. U vendës gjithë shka veç që t'ja vullën vlojon nga peja. Adresën ma shpejt se i kina dusta në Zvicër të nga pritjen, i pori o vloj ekës. Posh, që e mështë... Shumë interesant. E mështë në qaldin dojnë mja bu njerët bajat, o mësë më angus një blerimin, o djemë. O nëse ko popël ma psikopata se nau në pare, veshkën e jabit donacion janë shi familje. Neve mujnë me nga kalu vesh Marokjen dëse në Afrikë. Nga i farë qëteti që ndohet, pak ma special është. Unë e këmri një sen për cigare ma të furt. Ke farë metode me hipnozë. Po ta pa i ke bajat, po ta shkeme shku të farë seonca. Po të hipnotizej ga i tipi dhe. Po harroj që ti që ti eksistën cigare. Unë nëse lutë cigare në nëpështaj 20 vjetë i mërë ma shumë i ka. Bilem rrimu bu gjësh nashta. Se na generatat e reja me aerokrema, Nutella, kripa, që e në këtu Haribo, Kindervoja, jo, nuk ka. Nuk ka me më rrigja është dhe i qenë problem është. Nuk ka, pat ordhira spets, pat legjen, pat ordhira kësh, pat ordhira cice ljopës, jo, bla, problem është. Aja nëse të tash me hipnoza, aja ka një? Jaja, s'ja ka një, s'ja, lotën fulljen për një misë të vetën, pasha zotën e madhe, lusin blerimin këto live me nga shkryt në West për dikon, edhe me nga kalzu emnin e doktorit pa hajgare. Me bu me lunë cigare nga djemë, 20 vjetë, keni me nga pështu vjetë, u kryt, u vëllës. One nuk po pi ditën cigare, s'pe kam problem, si po vi stri me lujtë kanterë, 2 orë një pachet e gjysë. Edhe të nesën më nësumë po livrite. E në dhejtë ko më që me shumë fitness. Më të shojë se jam e një vërrim. U kry. Ja, ja, të smut jam. Pasha një zëtë nuk i heqë. E kam buë një atë sënde. Tash shtyën cili pelshon furën ma të furët edhe jalë thejës, ja u këm lënë me një euro me bu donate. Vesh delim balaj. Na të komentu bënen 17.000 zera këqyrshin. Garant edhe Albini u këntu na për cilë, vesh tja fut kem balaver, me disketve. Gjëtë se kom një shu që su për pil po vetë për ty isholla fitëm bëneja asët. U kry. U kry, u kry. Ukri.
Që janë nisi, janë shita në rëmendash. Illirion, si si ja u lexoj komentet, veç dolin bollet. Tash kom ja u hek këtu me 1 euro me bu donate. Nër 5 euro s'ka kur gjo. Ka shkryt njoni, ja kan mit nervin avë pës gjenësit. Ha, bu dollë në vajeni. Oje, oje, oje. Une për në me ka njerë për që ditë në jo. Shështu e kam Asan Prishtinë, në gushto. Shkollën Asan Prishtinë edhe maksimum klasa e nëntjen. Fejnë gjenerot 14 vjetë, maksimum. 14-15. Nuk i shka del në mahal me kalua nej të ingu këta tri të full. Ose të shoj. Ta është ma shumë për një qika të shojt se sot djem. Ja, pi ledzoj plet komente, po s'ku dzoj kështë të me thonë se e kanë humorin e zi. Supportit i ka shkryt, i ka shkryt, po supportit sun pja gjeni, kum shkryt adminit këti që e kena bu partnershipin me klan, që janë nësën fejsiti mu bu partner me streamera, as ata sun pja gjeni, veç du të mjë shkryt e në staff atit direkt. Pa staffit jem dhe shkryt e val? E qka po thojnë ata? Pa du të me kontaktu supportin, janë me kalu ka supportit, se janë dhe regula që e kam bo, e së lëja adhe fejsiti bashk. Ta e FG që e kam bo, ta është s'ka mo. Jem bo bashk, si e sello dhe fejsiti. E pa ja që unë pa unis, pa e një qënë problemi pe supportit, nësë problem. Tash do të me prit. Dhe që janë lipi një forma ti në, se të ma qënë ta njësi. Po kri. Do me thonë atë... Profilin e kanë, tash linkin e kanë që ato me rëndësi që ato se e gjemre, vesh 2-3-8 e sot e gjenë. Se e gjenë sigur. Në developera të. Në developera e gjenë. Ja, kësha kalë du një me alergji që jam kanë dëllë mu pos. Lesht a verë t'i shkon mas dëmonit dhe Ngo ngo a, që ka shkryt njerë i stash Jetë dhe në atër në të kësik Tarsisht vrojnë a veç kanë me komentu ta kanë myt nervin u kri Asha 20 me bu me ronë qatë doktor në Zvicër U kry 20 vjetë plus jena. Pol dhe pol në bol së sa që të cuni dro. Une për me nalli më ka fulli seriosisht, ta pet nuk nalli. Ja, me tër. Tash anisim tjetërës me nere, me nere, me nere, ma shpejt. Adhe be telqujna pak muzikë se shumë dekt është atmosfera, allo. Shumë e dekt është. Qërë ta shfar muzikë e lqojmë, me nëse tja anisim. Shkojmë. 12-13, 16-13, këta. Qërë e live në atë qapën shumë. Se dhe i këna qyri një atë 3 skesit, këtë në kasë që e normal pasha nëse. Afrimim të ranë në këtë, se t'ja shoftyre në këti njerit 5 dit nuk flejo. Ama, ngëm, nuk pëlqej qëtë se po më vjen i natët, tani. Më vjen i natët.
Selektat, se jo, a dim se se lëqe këto, se vjeni notë dhe selektat të unë kanë luftu, tani na prejkën tela, na ikë trunin komplet. Kështu që ma mirë nuk pëlqej, shkujna me naj muzikë edhe pyetje përgjigje ma shpejt. Që kjo është 5 minutës 40, Miss Monika me një busqeshe na përshëndet e gjithve. Kry për sonde që s'ka, hajde ke durt. A e kom kuat kongën e narat me me likin am kush e ka pos me një kong na i skesh me të stuta me kong kongu kong tamang muzik në lejtë sa gji edhe një është shesha me gjylën kur vinën Prishtinën shem edhe që kja është ma e fort pret ajo që shi thot me që shi ki emnin të aja bën emnin Hashim bë emnin tho si ti tjetëri fatër se i di ata të kuj me vjellën mal stupcat stupcat mali që si stash e gjithë që pasha një zët po që ngosta që kja është baba tutët është ma mirë se ke fonua për më të tutë dirt mouth the migrant the eagle might nervin që parin fajn në stupc për të oke orë dhe fajn dherët brud e ke po që shë janë si mi rrt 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 duhet me hida ja tin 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 me ta shi për të oke qatë herë që të tonë nga tjeta posh zote veç kërja ka pushi këti budalës dragirat full të dit e mës me kucu kër kësh me dollë me na thonë pëse për ma prendë molin vesh na cara o qa mirë pas je burë se me të hangër në dhëm shqiptari vjen të shpia thët e ki nonë në kësajde unë e pas ka dhej adit kështë e prea dhe që kem të e prej molin e pas lisa e pas dhja për e me mu dhem saj s'mun këpizea me kërum ka bonë lisi tim shumë ting ting veç o zvejar një herë thashen shajzena vesh që që ja bonë ja jo adit e kërë në kom të ja prej molin kamerë o zot o zot që kem të ja prej molin u po që mi kamerë në ka po të ja prej molin dhe që ja ku bonë ja me sy kështu uff dhjë të tjene që ja të lëshu kom si të mi zhiri u sani që shta me shqiptonë si ti ka shironën bum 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 se kem punue që të ka dalë i shpash që të e kemi kovinin e Serbis që të të me pas kujdej kovinin e Serbis është edhe 2 km atë u mali pas lis kej qare bëng e kje pasua pua pasha zotin kujna pja prej mali të satë ta zonë une pa thom nga mas pari pe i rëzën lisat pe i shtri mirë si sardina vring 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 e të thirëm smali me traktor nja 4.000 euro pi bëshë pa mali po vëllohi 4.000 euro pi bëshë e nga lëqinja o kur t'ja bën që ngo ngo shtash ngo vëllohi që e dëllon pak me shetit e i pështi gati me dotin shekshira e marë për djem e prej mali pa di qëfar domini të shkaktu për djem ekosistemit ekologjik një të shkaktu dam të cof për dit delfinat tre peshkaqena, tri balena e në metë tri balena, tre delfina lajën në metë, këtë detën pa shpjetin e nonës që e lesh shpjetin e nonës ti e kriminal për djallë, ti di në shkun të shkallë qëfar domi bojmë unë me këtë shokon të me se prejmë një lesh që kja ekologjia, shka pa për një lesh mi prejdim se një lesh është në gjendje kur ka shi me i thirë dhe 100 litra u metë patronë jo 1.000, 2.000, 5.000, 10.000 lisa mi prej s'ka të rezna tja jam të cof delfina vareza masive delfina atë të bërë delfin në kumpo me si asë delfin në kumpo në kërë shedit të shedit malë shed qash be vareza masive delfina kurva s'kumpova delfin me si asë o balinat e natu që këtë delfina molli unë ka morë me po këtë li leka dhe dhe ndysha ujqit jam të ishi ka projt më s'lasëm arur s'she kun hit piplunit pi thot këna shta spishet zët një shumore pe shpa a bën të bëjnë një zidhë, në e nga dolë me prej në zhjesë të mund, dhe e pak së mërdi. Pa shë zhë dhe se në nuk bëjnë. Emnat, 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 emnat. O, Allah, hile bërë mërë. Emnat, kërë dhja bërë, në e zhë mërdi, le, le, le. Homo si bële. Le, a shëmë. Bjani? Ti? Fatë mërë se di ju. A bërë bërë bërë? Bërë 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 Amin e vërtet. O, nonën e pëtove. Qarë bungu. Qarë bungu. Unë jem shkoza. Shkoza, shkoz limoni. Qërë ti, zëti shumor, a bërë, a te bëjmë një zi. A po e të krej, për para, a për mas. Jes pi bëjnë, as në ke po, po e. E, a di qësh, zëti shumor, qësh e gji emni, po më interesant? Une. Po.
Ilaz, a pe gro për para, a për mas nuk e pokur që ashtë tonës, a për mas grahi, Ilaz moshe gas, a për nkres një banje, së pas leviqe za për hezë, së zove o mërtes. Së për një për të skjeve ju, shqiptor, ma. Hajt, hin, hin, ka mojt, hin. He, s'ka, hajt, hin, hin, hin. O, Allahi, kun një cung, s'ta loh për Ilaz. O, i sholla i qëtu. Qe, qëtu, hin, hin, hajt, hin. Nuk ka qa mirë, s'ta shtaman, hin. Nuk shirë me hypë të najt. I lëth me qëtëna. Qamil, se bjohë se mërti nëti, ja? Qëtën malë shkive. Po të amoj kamën hypi pari se më s'ka në i minë. U bërë malë shkive? Po, po. Jeve nuk kam qëtën me pasë për me shkive. Qamil, gjethje dhije qështu. Gjethje dhije. A një patriat burë. A një ka dalit pak se ka mina. Rete shpak, hypi pari. Jeve, jeve. Qamil. A një bërë patriat asë. A, për që jem bjohë. Ka po kitër kër t'i fështë. Kamil, rrë po bje mina amonit kërë. Në të rrëm një kërinin për mina. Zëtë, zëtë. Në të këshër mirë bëmë s'ko mina. Ka po e kitër. Ka po kitër. Ama dojë. Për harkur. Ja, Kamil t'i bërë. Kamil mom. Zëtë, zëtë. I lëtë mi qëtën. Ta e po dollë. Mom, qamir, së ngu! Për hajrë koftë. Për hajrë koftë. Ajo, edhe ajo me luft që i këna këshyrë dje, po e ka pas kualitetin shumë dëptë. Edhe kjo është e fort kur t'i sjellë gruja. Gipa... Po letë, ajo kur t'i sjellë gruja. Qërë që kjo është shumë e fort. Ma mirë bjen me ika, që që bënë. Që kjo është? Ajo po moke ha moka s'moka, qërë që kjo është baba. Kur ti qenë anë është u plak, jo bam, thët, a, protesta, jo vetë vendosje. Relaxo. Relaxo. Majta atë këm. Gjata atë këm. Ma pa këm. Gjitho. Po të adresit pa që përthehash. Buri adresit. Buri adresit. Kush jam une? Kolonel Gipa. Kolonel, amma jonë nën sekretar shtetit. General. O pa shalon, ja ka njës loja të... Por zotin, ja ka njës loja, ma bro, ma, por zotin, ma. Pret, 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 kërkojnë ndjes, kërkojnë ndjes, pret. Qa ma ato, bre, tu qysh me gjitha, shpret, dhe ti te flatrë. Shpejtja pas ka njës loja. Qe, qe, tim spik ta qo. Qe, mirë është. Ufa, let me qëtën, o zotin, zotin. Ka po kitër. Ejo është e furt kërë, man. Ikë mësus. Kyqe. Ja ke po lajki, ngoj që... Ngoj e ke lojkin. E ke lojkin, o mësus. Ajo me mësus është e furt, është ajo kërë hinë me plaski, që e nëzojnë të ungër smoka. Këtë dhe tjetër është... Kërë të nalat mensurin me një audit kaltër, të shumë e vjetërë. Që i del kë gipa të imsu fëmit e vogël qysh matë altia. Që ja kapin altin ata. Sinaps. Edhe qëta best of nish e kena djem. Hajde kapu kitër. Ebe nalën e përdove, ta nalën ta shdo të një këshirë. Qyrim regonin, stëm në spivron, stëm. Nëse jënë skip.
E mëtën flatrën në apet. Mare kë bëru pi koka në këta. Nëse këta njëzi. Alvist isha dhe njëra. Po, la. Danest koka. O, që kanë hek ta me fitu fit loj. O, që të loj nuk e pa, nuk koka e lit. Heq. Gjuin këta. Niko edhe Borupi. U kry brut. Bas ne gjuin të stupcat. Qtjof kryet majore, a? Dilën kryet. Jeq. Dhe jo, fati janë qëta shanisin. Jo, nja dytet janë pëshem du. Po, nesër, a mas nesër janë pëshem, jo. Mas nesër janë nisë, së dhe është e morta, a du. Po. Po, së dhe është e morte. Tajten atë premten janë nisë. Pe këqyri, valoj, me dje dytet jam pëshem. Titan po të... Titan janë nisin, Titan dilën kryo. Dhe të me këqyri, majorin, dhe të me këqyri. Ashtë interesant. Koa kipe shumë të forma. Këta po Kosova me majorin, bre? Këta po shkryin 2-0 o të upë Kosova. Majorët e fort. I bo, Titan pëj 5-ve janë nisin me këqyri kismet. Parameno na mu kualifiku për Suedi lanë që atë edhe me fitu kej turnire. Hajde që as për majër nuk isha gëzu ma shumë se sa për që turnire. Do si në pëzbre, ma bre, zëtë so mire lujtë. Familjen e danezit. Mazira, sot kena mësafir special. Se po kesh. A ti që ati kona të tim spiki ty? Po. Krejt. Krejt për ishme që. Veqena e kësire që e pas kam bo vulles po shkallon. Kush ja ka bo ashtu bese e kon po. Koko. A mund me qit krejt që ata em na? Po që e kësire që e kam bo njerët me. Shatë fort i kanë danes bre motër. Hate bre 3-2 djenë. O pa shatë zotin me bu me fitu që turner në hatë. Sen së është majore. Sen nuk ka majore ish. Ma bre.
Nesër prej gjallë, që e fitojmë gjithë. Të kemë na fokë. A janë dy loj nesër bo 3, api që një loj best of nesh e dy best of tresha. Nuk ka best of tresh. S'ka best of tresh as nesëra? Ja. Sa loj pi që luën 3, apet? Pa që t'ashtë kallë disa. Pran 6. Në rënd jina pesash? Në rënd 6 jina. 4 jina, 4. Nesër duhet 5, që? Kam rëndi, rëndi... Si në bas tabele si bjen ma nalt, atë 4 të një. 4 të një, 4. Kështë një 4 të një. Ne lojke fri. Po dhe... Kytë në lojtëm. Po mire ki, qëke e 4 të një. 4 të një. Po, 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 mire është. E janë edhe 5 runde, pëtash se dija lujnë, ketë janë 5 runde. Nesër janë 16 ekipe, dhe në derit, se dija lujnë, a shkojnë 4 avës njo. Një shkanë, një shkanë, dy shkojnë për Amerikës, South edhe North, një shkanë për Azisë edhe një për Europës. Luin online me Eternalat, Apexat, Monte edhe me Gamer Legion. Tani, cëllat fiton për qëtë... Mane, fisti breketi. Ha, fisti breketi. Se dipi... Vesh një sigur ta? Po po, veç një vloj qitin tabela aty në LTV. Vesh një ekip shtë. Është i braketi shtash momentalisht s'ke tabel ku është nuk e dive që një ekip shkam. Në përgjësi deret online kur t'lua që ajo jo lani para lanit, veç një ekip e që t'ke pi Europës. E tri ekipe janë një Aziz edhe dytë Amerikës, dhe me thonë 4 ekipe ke. O, e smoky genzi. Second. Skoko. Motobo. Terrorists win. Yeah, brud. Këto janë dy kualifikimet, jam. Njona është për një vend për Europës. Që nga prejsin Eternalat Gamer Legion mënte. Kur t'lujna qatere me ata është edhe ajo është online, mas në i cilja ekipe fitën venin e parë, qatere njësëm lan për Suedi. E atje e një invajt kënë Falkonat, që i stash bëjkë shqyrim bashkë. Që? E bashkën të pas në lunë t'abinë. Që ku janë të? Playoffat. Qëra pshele, këto shkën veç një ekip i Europës, dhe me thunë me Eternalat e me ata kur ljujtë. Ljusht i dhe një nëllë? Jo dhe kja tjetër, prejtë veç ti të eventë ata njëre, se më dalashet sistemi. Azihi. Qëto që i lujna që tash best of nisha të në fejsit shpejt, është puna me nëzunë një slot, na qëto, pe jo për në kolle farë. Po, tash qëto shkojnë 4 ekipe, edhe rehen qëto 8-at. E për me shku në LAN, në play-offa, shkëm veç një ekip pi e usë. Po për se datë veta, a shkëm për qëti breketi 4 ekipa, veç njo. E për qëti breketi për bëka 4 ekipe, po apet edhe në ato dhe në këto ka 4 ekipe shkojnë. E këto veç 4 shkojnë në... Po mënoj në open qualifier për qëti breketi. A më shojti, a në shojti që kjo po më dëgët, veç pak, a? Na do të me fitu që ti më ferë në djemë njerë, se gjithë i nga fejlit ka me shkua i ka me shku, kë e kënej të hub 4-2. Hëhëhë.
Sa upi Kosova 2-0, a? 0 po thojnë. Gjigia. On zeta na pet me advation, ma nerin advation. Inferno s'po me nuk kryo, vlo bash inferno. Garam vez vertigo inferno. Po pet pet jan, pet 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 pet. Bravo. Pet pet pet. Qe këtë ma mysin flet. Bravo be flet, roqaje, bravo. Ka ko sot dush. Terrora lyn mir. Shme mujt që kënej me marr pik. Foreshen. Djem, nalën e tash të spamerat. Adhe të këshyrim lojen tash më zbom bajat. Ndjel moshat të rëzikshem. Kontakt lën kanë misin ose për smoke e po më duket. O rigon, rigon. Ma se nërë s'ka bëja, e s'ta është këthejmë bëja këta 4 me 3 Bravo, gent Hajde bëja s'ta është Kanë smoka, po që s'kanë full util koka Bravo be Gents, qaja Bravo be Sonet Stash s'kan, dhe se kan montu, 5-5 E nja 2 runda 7-5 u kry për sonde Të fort jen këta danes, më t'i lun Geni, ku je geni?
ta pet. Tre kalasha i kam lirë. U li flatron, li në flatron. Shko banu, hoppa! Bravo bec, ajo, ajde veç një banane u kry për sunte. Ja kërsiti, pa sharëp qaza e rruke për smu. U kry. Mu kanë të qazime, flokë ka qëtë. Ska në të ashtë alek. Ekipi flatrës që lojtë ma dit kam bu tryhard pa ka fillimi. Res nuk e di pa. A vlo? Nime 290, 960, përse kom qitë full HD, përse kena me lujt, në ashtaj lujt, në anja 2-3 lujt, së në të thashtë e lujt qështë. Po dhe kështu përshi, a përshi e të keqë shumë? Trobo, katastrofë, kry. Aki... Game capture or desktop capture? Game capture. Game se fa games, but then OBS e misi t'lo. Ma bre, shremi t'i si non se po pa lidh t'as. Bravo be, shaja. Flatro 3 dregun i shtu. 3 metra guma. Oja, jem t'i lujt. Ma bre motrën e danezën kesh. Dit kënë lojë shpi. Nervin o pës i ka jeti no. Gjasht, qa pëthu? Nervi o vëpës. A, bo, nervi o vëpës, në ndrujtë se një unë e për gjenci. Ju ka mërdi që dherë që i kenë... U kenë dikë në nëgullë që u dërshin të lonë. A, në Poloni e në kona. Poloni. Në Poloni e në shku. Flatrë u hi si sportist që është qoza si kishë lënë vetë. U hi edhe se nere me të. Këta tjetë që shin hi. Ja për isha njërë të fletërën të ke ja marrë shfarët belirin nga të qazën. Qazës jalen shaj. O ku balë kesh jenë që të pozicionu më ata. Mes nejtë, adi që kë nejtë mësë për pështan pak së të fletërën me mëjë që të dorupin. O këthinë. Bravo besin që qaja! Librari. Hajde, 3 metra. Që kërëm dhe i parë i këfil fort. Mese ka një një regun edhe 2 CD. Bravo bëshku, bravo bëshku, ajde, rrë dhe i parë.
Oh, pasha, zotin, me bu mu kualifiku që të nuk hatë për smiri. Oh, ne hatë. Nuk kry. Ja nisi milqu kjo budallave s'ka një. Kjo është një Niko tjetër, djem, është i Danimarkës. Stak, palas. Kusha me bombe se mire, o, e qas. O, e trupi bombe në pasha në zëtë se mire. Bravo, bă, băiațile. Uf, s-au bucur. Mă atë ndanes në palas. Și qërë nuk poșën se mut, mut, mut o băi. Oja, faj flatra s'ke. Au, uf, uf. Qërë ma po merë sniper gencin. Dhe në me lytë me me këtejnë në është nështë. Hilerian, së falim derit. Falim derit për rejtë, bruta. Bravo, synops, bravo, bravo, po, ba, jo, bre, bravo, se u që lipsi. Hajde, 3-3, penallë që kjo. Save, pasha, 20 save, s'ho, s'ho, shonza me i oja. Blik të kejna. Në famas ka të remë fura. Si në nalë ke më lëtove si në upsë. Ti shfar bogi lojësa. Mos me qilë rigunis të bëja shpejta ka e nina ta. Tre oja jo me këthe u bëja, adhe besh fuqë. A i ka një këtë. That's fake. That's fake. Dude, po bujnë rotate. Me hi bëja buhet për lëgë. Thej një oja një si ti.
problem. Problema, problema, që kem peti saka të mbë motrën. Hadhe be librari, që do rënd ju ka lujt një librari e ki gjent. Librari, librari, jo atë djem. Hin montu, sener, montu ma shpejt, montu, montu, montu. S'ho vakt. S'ho vakt, pa të mëna, për një sekund. Se na lodh brut, po e këshire me koncentrim, full. Vin me fitu që torner senso majore që ha mu kvalifiku këto. Eno! Po ben, falni be djem, u met, për qit muj na bëni allal që jen met, eca të shut, s'kam qka me bu. Muj tjetër jena pa eca. Ky turner është për ESL Pro League, deri në fund. Para ESL Pro League-s du të mu kualifiku... Në Open, janë Eternalat, Mante, Gamer Legion. 4 ekipe shkojnë pishti, brakete, brabe, gjenc. 4 ekipe shkojnë pishtuit. Që ato 4 ekipe, cilat të merë venin e parë pëjtë 8, gjësej, shkanë në lanë në Suedi. E, tani në lanë në Suedi, du të më bu kampion për me shku ESL Pro League. Si për para në Australinë, Melbourne, vitin e kalium. Respekt. Qëllimi i këtë kësojnë ashtë apet ESL Pro League. Hajde bëja se në zara në stohë. Hajde, hajde, gojnë, gojnë. Me shtikla, me shtikla, hajde. Fërst, fërst, fërst. Brabe që. Hajde flatërëm ja pëjnë një këshpejt. Që nuk livritin da nëst, pa shëm një zëtë nuk livritin, veç këshyre natë. Disciplinë e gjallë shembol për njerëzimin. Brabe flatërëm. Brabe bre, nuk e normal bo dolla, pa shëm një zëtë. O dhe një, o vlo! U kry! Ha ha ha! Ola se kena sat na fok, me na ro që cera, se na muna i kush mi asgo dore në bilet, si burat, rap tap. Kanë lekta. Dhe që s'ku ufshin full baj. Me një më fore. Devilin a ka dol me shetitja. Guess who. Hajde, guess who kush është kemara. Atë së tash këthejnë a vesh një sekën. Po, në të po tash këthej, zinja.
të shkam blek ta që të rënë të bletën, ha? Zbletën, a po? Pas i e knejnë, a pas kjetë. Hajde stash, edhe që kjo rënd edhe po kryet, kismet për sonte. Po imbe lym një stak, rap pam pam pam. Nesër mu që herët me bu 50 klika, me një dojnë. Hajde o që shoza jem, hajde dhe unë shabë po këtë trasha, bravo bre birë. Edhe një. Shoj gjinonë se hupe. O, pet bre librari, o, gens, librari bre, kene be që 4 runda o ka ju lu një librari bre, poshni. O, librari që ashtë të qinë anë, bravo. O, më si një oja shko për bësë, o bu për lëk, pa shansë. O, gens! Ro, bomba. Flatra, po shkret. Bravo be vlo, pëlloni, qaj, mere bomben, hajde më në të u ma shpejt, më snajt e shkartë. Hajde, hop, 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 hajde, hajde. Hajde debo, hajde debo, ako na i stak sënë të masë që ti kualifikimi a vera, ha? Por zotin më se hopni. Bravo, gëtë gjë gjë, bravo gëtë gjë gjë. Vesha një rënd. Ska në lekë shumë. Do të prit jam tash logarite. E, pas ke shku të ven, ja? Ja, bru, dhe metët me sta, një donator për lip mi a këthi parët. Uila, vera! U met, me gjoll, eko! Hajde, a petë qoza e në tre pasha një zët. Afro mërë birë, afro mërë birë, afro mërë birë ta fleshe. O, ma bre, vare i gam bre, pse bre, vë. A, ma, ma, ma. Ky kalli i cësë gosë, me nej da petë, ma u sport e ko e më një shkyrën. Kjo strategjia kërë më kërën edhe në mblink, u kry. Halo, metë. Ky play vjetër. Në blëku me në shumë vazhdime. E, këto po tut në brud, po këthejt loja po buhet bërlëket. Në në hatë! Pas ka jetë. Thank you.
lasă ce la cu un alt smoke în sănire, nu, smart timing. Ja, kan du. Det blir en chosen i smak. Fuck, det er raken. Man raken chosen bell. En kok. Leko. Leko e gjall. Ja, ja, tash, se kësherë se glu, kaj, mështë të komentuj në këtë rënë tesh. Qoza të gju me proska. Majta me krybe që atër do me tëtë. O më nu me nej da pet me lujt. Ata pe ka një letar pet gjith. Një ke pet po tjetri dull. Aj pili në në space sojtit u afru shart. Vërrët shef ka tonë. Ska zba me hup shu. Nuk ban, nuk ban. Hajde. Hajde se u kri. Hajde. Hajde ma shpejt. Spoiler. Rezek, rezek. Pa fitojshim citron. Po zidat Allah me kanë këta danes. Si spolu një pet benaf e gjallaja. Shokan të iri benonë në tre runda u mënu me mjë të ato peta shaj e ndrëm për zidin edhe në athen rapi dhe vesh qyre lajmës të. Hajde rikën. Qut. O, o. Sajt, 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 sajt. Bra, një me dhe. Koko. Bobok. Da jenë të një, kua e pon genzin. O, nale që të gjenë të këta po e nëzirë me kjoj pashë arët dhe nëzirë. Mo këtë. Mo mëre këtë. E nëzirë, po e nëzirë. Ka nëzirë. Gjigi është, hajde shijem nesë nërë. O, me që lujhinën e mos me shku në overtime është pak problem. Ja be, këj Niko ka gjunë shumë avlo, këj gjithë ka gjujtë. Në farë të rëmblone. Kulla që i pitës. Nolën e rëmullakit, pej që lunë shumë i furt është. Një qitja dhe qazë i këtë. Niko jo gjisë është dja, me borupin. Qitë, qitë, që mërë. Jo ka nërë rrujma përge. Jo, i shalla. Me hi kristallës din me gjujtë. Mënët me hi. Ha? Mënët me hi. Së mënët me hi? Ja. Po thua? Ja, regullat. Mënët me hi. Mes të runga usë, mënët mundru lejtari.
Qapi bjen kjo me bu më smisë njëre ju përshëndet ama? Po get që po. Këtë rëqazin më shpejt. Ma bre vlo, ma veç far na fake vlo, qka kjo zorë bre sare po është puna për ESL për lig. Na ka nem dikush ekipën furishëm. Qka me në një djem, hajde mu shojt në mëzviti kejt qatë ishtesh. Qysh kja jo me gjesht, me vesh. Me vesh, po jo, me të në të spamirata po. Nuk ka s'ka që i nalë. Edhe veç pak se po më do këtë. Ano? Po këtë e që oza, po këtë e që është po këtë e. Apo shkëmën e në... Bra, bra, e qitë ja petë. Mira, për e o veç pës t'i nalë të rrymë asës do t'me lejzë agregatin. Mira, mira, o këthy, o këthy. Hajde se pja u krymë kësë metë. Dë Galila, dë Kalosha, let's go. A një bume. Ma një odje, ma një saj gare buna. Snipe gjenci se këshira ma pat snipe qe qe të së rovini push push hini bravo be qaj hajde ngoj bëja se benaf pasha zutin që kjo se njëri nuk ka nërmal qëfar lejtari është ja unë kësha durë e trasha të bukra të kushe që i ka. Dim për si mëllëse, për flatërën. Bravo, si që. Bravo, bre, hajde, qajë. GG. Djem. Nesër a petën gjosht, e kena bënen. Qërë më speset edhe një lujnë atë? Jo, jo, s'komo. Sigur ta? Jek, s'komo. Bravo, bre, allo, hajde, e mërë zë, para me në mukallë. Qa buhet? Reket. Dhe të medaljen shesh me zhvit kalash. Qine gjash dhe i takeve. Qa po thët? Dhe dhe që pak. Gjash dhe i të... Qysho i nyt këj senerin, smoka vlo pasha në zët. Ta le dzën kit loj liber. Ama që... Stoki që ka me shku në remor shumë shpejt. Që këj pare si dëmës. Ves... Këshirë ma në vlonë tonë. Next, nesër pej gjosh dhe mëromi. Nesër pej gjosh dhe mëromi, djem. Apet, si son të vazhdoj. Shëshërbe, shëshërbe, fitun, Allah. Hadhe me ishë Allah fitun.
Për se be, o dal me pi kafe nuk o knejt, se ti shin ti mspik vesh mi anë i zonin njerë. Enko. A, qau bu, gjallë bre jau që i shuqyr fitu. Ku është bërë nalë të të shkru që të përret. Qau bëli be? Enkon. Enkon se më duke të su dalin shpesh se dujna me lujt një superstak, debon e kina, këto flatrë e në Enko. Hela Ahmetin ashtë ta e kina, dispozicion. Ahmet.